Protestat e ditëve të fundit në Maqedoni duket se kanë përkeqësuar gjendjen e brisht në marrëdhëniet ndëretnike në vend, ndërkohë që shumë shqiptarë nuk i besojnë sistemit të drejtësisë. Nga ana tjetër, maqedonasit i mbështesin gjykatësit dhe prokurorinë dhe vendimin e fundit për dënimin me burgim të përjetshëm të 6 shqiptarëve të akuzuar për vrasje. Isak Ramadani njofton nga Shkupi. Protestat e djeshme të cilat përfunduan qetësisht japin shpresë se tensionet e ngritura javët e kaluara që u nxitën si rezultat i vendimit të gjykatës themelore në Shkup për dënimin me burg të përjetshëm të 6 shqiptarëve të ktuheshëm të akuzuar për vrasje po fillojnë të ulen. Megjithse mendimet e shqiptarëve dhe të maqedonasve janë thellë të ndara për atë se a veproi drejt prokuroria dhe gjykata ose jo. 6 shqiptarët nga Shkupi Rethina u dënuan më 30 qershor nga gjykata e shkallës së parë për vrasjen në pranverën e vitit 2012 të 5 maqedonasve. Shqiptarët vlerësojnë se dënimet u dhanë pa ndonjë dëshmi bindëse nga ana e prokurorisë dhe se ata janë shndërruar në viktima të synimeve fashizoide sipas një numri jo të vogël të shqiptarëve të ktuheshëm. Dënimet e rënda dhe cilësimi, sidomos nga prokuroria e rastit si vepër terroriste e personave të akuzuar, bëri që të shpërthejnë protestat e fuqishme në Shkup dhe jo vetëm. Qytetarët shqiptarë të Maqedonisë nuk besojnë si të dënuarit Halil Demiri, Afrim dhe Agim Ismailovic, Fejzi Haziri, Haki Haziri dhe Sami Luta janë kryer si të veprës e rënd penale. Nuk janë fajtor ato persona. Qeveria, shteti, partia, krejt, ne ta këshirin të gjojnë njerin ku shumë personi që e ka bata. Mendimi jo i mëntum, këto njerës kanë kur farë fajë, e fakti gjallë, ata e din krejt. Po, që shto të lipë dhe një kush kurbani gjithën këta. Këto që janë njerës dhe më një shenë fëtërë, që janë njerës që më në bojnë belojë, më me vratë dika. Si matë gjukimit, alo pa njësh, pa i mbjullën, këta jepë që dënat... Ja thëjmë në të zezën, i bënën terrorisht, i bënën. Dume thonë një kryetarë një shtetet me nërë, thonë një zënën terrorisht. Kusë zdijet pa u gjyku një, ta shi gjyku unë i bënën terrorisht, ani me. Ndërko, Maqedonasit i besojnë gjykatave në këtë rast. Për i zhoshim e to, dhe o ta kada besu dhe të... Vendimi i gjykatës u mor dhe nëse janë ata autorët e krimit, atëherë vendimi është i drejtë, thot ky qytetar Maqedonas. Eksperti ligjor Osman Kadriu thot se gjykata themelore nuk pati dëshmi të forta për të dhënë një dënim të tillë. Gjykata asnjëherë, gjykata penale, nuk mund ta shpalli personin për fajtor i cili akuzohet për një vepër penale vetëm mbasi dyshimit. Përkundrazi, gjykata penale duhet ta vërteton fajësinë, duhet ta vërteton veprën, duhet ta vërteton shkallën e fajësisë të personave të akuzuar. Në rastin konkret kjo nuk ka ndodhur. Ndërkohë kryeministri Nikola Gruevski është i bindur se dëshmitë ekzistojnë, por se ato nuk mund të bëhen publike. Dhe ndërkohë që shqiptarët presin drejtësi dhe thonë se nuk heqin dorë nga protestat, janë bërë përpjekje nga ana tjetër edhe nga maqedonasit përkundër protesta. Përkatësisht për mbështetjen e gjykatave dhe prokurorisë, por deri tash planet për protestat e këtyre të fundit kanë dështuar. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.